folëm se si duhet jetë bujqësia. Po në çfarë ndërhyrjesh ka bërë shteti? Tha do unë që 3-4 vitet e fundit ka ofruar incentiva, ka ofruar subvencione. Po ta njësim nga jo që është bërë zhurma me madhe politike, nga për subvencionimin e naftës. E kishit dhe në programin e kësaj shumice qeverisë. Pse nuk është bërë ende? Kushtaj që nuk është bërë. Para punës ka filluar subvencionimin e naftës, ju besoj se më keni ndjekur që para 2 javësh, unë shpalla që ne shpërndam në serat me ngroje, që janë rreth 50 hektar sera me ngroje, naftë me gjysmë çmimi. Po si e bëm të? Natyrisht nuk u morëm me naftën, për arsye sepse monitorimi i shpërndarjes naftës është shumë kritik dhe ekzistojnë shumë shtegje abuzimi, po ne ndoqim një metodologji tjetër. Ne krijuam një grup ekspertës në bënda ministrisë të cilët blersuan se sa është sasia naftës që një serë hargjon për një dënym të kultivuar. Bëm një blersim dhe në rezultoj që për një dënym hargjoshe në vlerë absolute 1 milion lekë vjetra naftë. Pra një dënym domate, kastraveca në serë me ngroje. 1 milion lekë vjetra. Në muaj apo në vit? Ja, në gjithë ciklin e prodhimit. Në gjithë ciklin e prodhimit? Në gjithë ciklin e prodhimit, 1 milion. Ky që vlerësimi, dhe me këtë bazë ne subvencionuam gjysmën. Rreth 500 litra? Pra 500 lekë vjetra, të themi. Dhe kjo është më e bazuar, më e monitorushme dhe më e kontrolushme. Pasi ti pagesat e bën kur ai e ka prodhuar dhe e ka dorëzuar. Pra ti e kontrollon, pra je më pragmatist, ti shikon që është prodhuar, është dorëzuar, është shitur me fatura, dhe natyrisht bën në këtë prologaritje dhe e pastaj e paguan. Dhe kjo po ecën dhe do të. Ne keni bërë për gjitha serat e Shqipërisë apo fillimisht për serat me ngroje, për serat me ngroje, ato që përdorin karburant, serat me diell, ata nuk e përdorin.